Si s'ke qenë gjithmonë VIP, po, ke bodhe punë si një... Edhe unë për shumë kam qenë kamarier. Ti ke punu në e kamarier? Edhe unë kamarier. Ja shërarit. Një lëllishte. Edhe kamarier shumë mirë. Shifësha guzhinjërën, i bodhe pjatët rështë, me salatë edhe bëfteku. Ku i furtë të ufën, bodhe... Dhe shumë, që bopë se ka qumër? Rema më sfëllë, dhe hanë rasionin. Ku viti ke vojëllinit, i vetë kë ishë shisës, i a merë dhe shpirtin, i pikë gjinë, pa. I thënë, që bëgë shumë, dhe hajë rasionin, më sfëllë. Nga i pikë i bitë. Ku e shifë që nda ku shenë, me dy shishe. Që nda? Që e ndo? O shte e rrema, dhe, a i krau, që s'dil të vojëllinit, dy shishe me vetën, dark për dark, më rego. E, sa ke natën ti vla? Kur do? Natën me të mori natën Allah, këshu, me të përdorë, dhe më thënë. Ermal, po deshe, këtë pyti ma bërë mas për gamit. Oke. Më meri natë, bërë që dushë, se më. Ke kamarjeri, kam edhe gjithë tjetër. Kër i bëshe e sapin klientit në tavëllin, në tavëllin, kër e bëshe në dorë, këshu, më bëshe, bëshe në dorë, thote, jo, jo, në tavëllin, se këtu vjetë, thote. Në tavëllin. Në tavëllin vjithë që shumë rrhatë. 5 e 2 7 e 2 9 1 menë. Po, thotë. Një, e një që këshim 2, e një kjo 3, u bëqën 2. Kotë farë. Kotë farë. I fuqë edhe datën, oho, falim dhe shumë, shumë falim dhe.